Një influencues amerikan i mediave sociale tha se ishte paguar $100 nga një propagandist pro-Kremlinit për të postuar një video të rreme të emigrantëve nga Haiti, që pretendonin se votonin në zgjedhjet presidenciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pagesa ishte një nga disa që ai kishte marrë nga agenti i regjistruar rus për të postuar në media sociale në prag të zgjedhjeve. Influenceri pro-Trump, i cili përdor emrin Alpha Fox 78 në X, është një shtetas amerikan që jeton në Massachusetts, sipas asaj që ka mësuar CNN. Ai pranoi të fliste për CNN për postimet në kusht të anonimiteti. Llogaria e cila ka një histori të postimit të memeve të krahut të djathtë në mbështetje të ish presidentit Donald Trump, ishte e para që postoi videon që supozohet se tregonte një emigrant nga Haiti, duke pretenduar se do të votonte të paktën 2 herë në Georgia për zëvendës presidenten Kamala Harris. Sekretari i shtetit të Georgjas tha se gjithçka në atë video ishte e falsifikuar nga aktorët e karta identitetit dhe ishte prodhuar dhe shpërndar nga aktorët të ndikimit rus. Në intervistën telefonike me CNN, personi që qëndron pas llogarisë cila ka grumbulluar më shumë se 650.000 ndjekës në X, tha se ai e postoi videon pa kontrolluar faktet dhe pretendimet e bëra në të. Nuk e kam idenë se nga erdhi apo ndonjë gjë, unë jam vetëm djali që e shpërndau atë, thaj. Influencuesi tha se Simon Bojkov, një podcaster propagandist rus i njohur në internet, i ofroi $100 për të postuar videon për të cilën ai pranoi. Një person me njohuri për situatën konfirmoi për CNN se pagesa të shumta ishte dërguar nga Bojkov për shtetasin e Massachusetts. Dokumentet e shqyrtuara nga CNN tregojnë se Bojkov është një agent i huaj i regjistruar për Rusinë në Australi, ku ai punon për mediat shtetërore ruse, duke shkruar dhe postuar në internet në anglisht dhe rusisht.